Kurën. Po si pas deklarimeve të kryeministrit Kurti, ai nuk njeh çka është presioni ndërkombëtar, edhe besoj që zotri Burns e ka pritur një ditë kryeministrin Kurti vetëm për të atakuar, për të bashkëbiseduar me një person i cili ka intelekt lart, po jo për t'i treguar disa fakte reale të terrenit. Po koha do ta tregojë se cila është e vërtetë. Ç'i bie? Po i bie që ne po ushqemi me një populizëm të nivelit aq të ulët, sa që në retrospektiv, kur do të analizojmë mbas disa vite, ne do të vëjmë një pikpyetje të madhe se si kemi rënë në këtë kurth populist, shkatrimtar, i cili Kosovën një faforme ja ka humbur momentumin të zhvillimit, të përfundimit të shtetësisë në ndërkombëtare, pra të rrumbullaksimit të sovranitetit, duke marrë parasysh që... Pra ka ndodhur asociana pra vetëm për fajin e qeverisë, dhjetë me kënë kemi punë, pra ne kemi punë me Serbinë, dhe cëllit bësh farë duash, ata ta bëjnë një obstruksion rrugës. Ky kryeministër, pra, mështë... në basë veprimve që i ka bërë, e ka larguar Kosovën nga NATO, e ka humbur shansën që ta antarsoj Kosovën në Këshillë të Evropës, edhe për kundër faktit që i ka dhënë tokë manastirit Deçanit, si dhe agenda evropiane është jo ekzistente. Për këto gjëra, Serbia nuk në ka faj. Zyukaj, është fajtor kryeministri i Kosovës për një situatë çfarë përshkruan Zecana? Që, sigurisht se ka pjesë të fajt, por më starojmë vullneti dëshira, ndoshta institucionave që me bo matë miren, po ashtu ka hasë edhe në disa politika ndërkomtare, fatkesisht kemi pas një facilitues ndërkomtar i cili edhe zotit Thaçi që ka pas kritik në adresë ti zotit Lajçak, që po, mendoj... Po, zotit ka mbrojtur zotrin Lajçak në parlamentin e Kosovës, mos ta harojmë, ishte në fakt acaruar me presidentin Thaçi pse kishte sulmuar zotrin Lajçak. Po flasë për proceset ju për individin, dhe mendoj se zotit Lajçak pa tjetër se e ka ataku. E ka ataku procesin dialoguese, po ashtu i ka bo një dëmë të malë. Procesin dialoguese, edhe pse vullnetin të është e kriminisë qeverisë ka qenë që antarësimi në Këshillin e Evropës të ndodh, e po ashtu ka qenë një kërkisë permanente e faktorit ndërkombëtar, edhe pse kryeministri ka quajtur vendim të kohës Miloševićit, megjithatë kaloi 24 hektarësh në pronësitë manastirit të Deçanit, por se vullneti faktorit ndërkombëtar nuk ishte që me procedurë tutje antarësimin në Këshillin e Evropës. Do të thotë ka një pjesë të madhe përgjegjësisë, sigurisht edhe kryeministri dhe institucionet e Kosovës, por se një pjesë shumë të madhe fajt e kanë edhe faktorin ndërkombëtar, por edhe këta element që nuk e njohin Kosovën apo edhe kanë politika kundër Kosovës, që janë pjesë e Bashkimit Evropian, megjithatë reflektojnë edhe këtu politikat nacionale. Në konkret të zotit Borrell, zotit Lajçak, apo edhe të faktorëve tjerë që janë pjesë e Bashkimit Evropian. Zana, kam fajë ndërkombëtarët pak, sepse do mos dorësh këto tema do të na shoqërojnë. Pra edhe do të nisë kjo sezona e re që quajmë ne pishtatorit, do të vinë zëvet e reja, kjo tema dialogut me Serbinë që të kemi më pas prap. Kryeministri Kurti në fakt e ka filluar mandatin e tij duke e thënë që Kosova gjendet në Evropë dhe jo në kufi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra nuk është Meksiko. Dhe duke vepruar dhe duke larguar Shtetet e Bashkuara të Amerikës nga Kosova në aspektin e përkrajes. Sa më e dobët është përkraje Shteteve të Bashkuara të Amerikës, aq më e dobët është Kosova. Dhe kjo është demonstruar në të gjitha nivele. Në fakt mund t'ju them se nëse marrim retrospektiv të gjitha proceset e rëndësishme historike, kur Rusia e kishte fjalën për jashtë kohën e Rambujes, po Rusia kishte edhe tash po e shohim retrospektiv atë, kishte një influencë të jashtëzakonshme në Evropë duke korruptuar deri në palc një elitë të tërë politike evropiane dhe duke ndikuar në vendimet politike, si për shembull kemi edhe raportin e Dick Martit, është produkti i luftës hibride ruse, por po flas për një politikë gjigante, posaçërisht te duke ndikuar në Gjermani, kjo është e vërtetuar tani më mbas luftës në Ukrainë. Rrethonat kanë qenë shumë pa favorshme, jo të favorshme në raport për Kosovën atëherë. Pra gjithmonë mund të gjetë një fajtor. Por ne e kishim një momentum që të lëvizim drejt njohjes finale nga sa i përket Serbisë, pra njohjes reciproke. Dhe kjo ishte politikë zyrtare e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ne kemi kaluar në një fazë tërësisht të kundërt, pra në një marrëveshje të përkohshme, për të cilin mos ta harrojmë, kryeministri Kurti ka rënë dakord. Nuk është që